Zoti Basha, Shqipëria ndodhet në një ngërç politik. Cili është vizioni dhe kompromisi juaj për daljen nga kjo krizë? Kriza politike ka tre dimensione. Ka kapin e gjithë pushteteve në një dorë, pra autokracinë, ajo që njihet si autokracia. Të gjithë pushtetet janë në dorë të një njeriu, qeveria, parlamenti, drejtësia, mediat janë të kapura nga i njëti pushtet, ekonomia është monopolizuar dhe është në duart e të njëjtit pushteti. Dhe publikimet më të fundit të gazetës prestigjioze së Gjermanisë Bild dëshmojnë se kemi jo thjesht kapje të këtij shteti nga krimi, por shkriljen e krimit, partisë në pushtet, qeverisë dhe institucioneve shtetërore në një. Zgjidhja e kësaj krize politike nuk mund të kalojë thjesht dhe vetëm nga një marrëveshje rëndomt politike me një pazar mes palësh. Nuk mund të ketë zgjidhje të kësaj krize pa drejtësi dhe pa edhe në fund pa ndëshkueshmërisë se politikanëve të lidhur me krimin dhe kriminelëve që së bashku kanë asgjësuar procesin politik, kanë vjedhur zgjedhjet, kanë devijuar vullnetin popullor dhe kanë prodhuar themelet e kësaj krize, një parlament i legjitim, një qeveri legjitime, të dalë jo nga vota qytetarëve, por nga diktati i krimit organizuar me paratë e drogës dhe të krimit, dhe që si rezultat vazhdon të mbetet peng interesave kriminale dhe private në vend që të shërbejë interesave publike. Pse mendoni se bojkotimi i zgjedhjeve, por edhe bojkotimi i mandateve në kuvend është zgjidhja e duhur për Shqipërinë? Ne përfunduam se qeni një fasadë e një kuvendi tashmë të faktuar si produkt i diktatit të krimit. Provuam për afro 2 vite që brenda këtij kuvendi të bënim reformat e duhura për të shkatruar këtë lidhje midis politikës së krimit, këtë shkrirje në një të pushtetit me krimin. E nisëm me Komisione Hetimore Parlamentare për rolin e politikanëve kryesor në vend në kthimin e Shqipërisë në një bazë të krimit dhe të drogës, dhe komisionet spari u refuzuan, pastaj u sabotuan. Ndonse kushtetuta e thot qartë që është e drejta opozitës të ketë hetime të tilla parlamentare. Thetonte këto dosje të famshme që tashmë kanë dalë përgjimet, një pjesë shumë e vogël e përgjimeve janë bërë publike, dhe vumë re që përmes kapjes prokurorisë, pushteti, qeveria, arriti jo thjesht nga dalësonte, por praktikisht t'i stoponte investigimet, hetimet e dosjes 339 fraksion 1 dhe dosjes 184, që është vjedhja e zgjedhjeve në Dibër dhe vjedhja e zgjedhjeve të vitit 2017 nga funksionarët më të lartë Partisë Socialiste në Bashkëpunim me Krimin. Vendimi ynë, pa dyshimi pa precedent, u zbulua të ishte vendimi i vërtet, sepse tashmë gjithë bota e ka parë se Parlamenti Shqiptar, qeveria shqiptare, nuk janë produkt i votës popullit, po janë produkt pikrisht i shkrirjes në një të qeverisë, partisë në pushtet dhe krimit organizuar. Bashkësia ndërkombëtare në Shqipëri ka kërkuar që kjo krizë të zgjidhet me një dialog, po ashtu kryeministri Edi Rama ka ftuar për një dialog. Cila është përgjigjja juaj ndaj një ftese të tillë? Ftesat për dialog që bëhen për syefaqe apo akoma më keq për propagandë nuk janë ftesa, por janë përpjekje për t'i hedhur hi syve njerëzve. Në krizën aktuale në Shqipëri është e qartë se shkaktari kryesor është pikërisht Zoti Rama, i cili për pushtetin e tij, për karrikën e tij, ka lidhur një pakt me krimin, çka faktohet edhe nga këto dosje hetimore 339 184. Disa gjëra dalin qartë nga këto dosje hetimore, megjithëse vetëm pak minuta janë zbardhur. E para, që në Shqipëri zgjedhjet janë vjedhur në gjithë territorin, nga Durrësi në Dibër, nga Shkodra në Lezhë, në Vlorë dhe kudo, rrjetet kriminale kanë bashkëpunuar me Partinë Socialiste për të vjedhur zgjedhjet. Së dyti që vjedhja e zgjedhjeve është bërë me të gjitha metodat, me blerjen e votave, me mbledhjen e kartave të identitetit, me ndalimin e votuesve të opozitës për të shkuar për të votuar, me friksimin e tyre, me presionin ndaj administratës publike, me përdorimin e policisë së shtetit, pra janë përdorur të gjitha metodat për të vjedhur dhe manipuluar zgjedhjet. Së treti që në këtë proces ka qenë përfshirë e gjithë kupola shtetërore dhe e gjithë administrata shtetërore. Pra nga kryeministri, tek ministrat, tek deputetët, tek zëvendësministrat, sa i përket kupolës politike, nga drejtorët e administratës, drejtorët e policisë, tek polici thjesht, tek mësuesi thjesht, që kërcënoheshin me bukën e gojës nëse nuk shërbenin si kamikaz politik, si militant për të vjedhur apo për të marrë dhe bler vota për partinë pushtet. Së treti, është e qartë se në këtë ndërmarje janë mobilizuar të gjithë kriminalet e Shqipërisë. Nga boset e krimit organizuar, nga imerlalet, bajrët, shullazët me shok, deri te kriminalet më të rëndomt
janë bërë njësh në këtë përpjekje të Partisë Socialiste për të marrë pushtetin përmes shibles votës, intimidimit votuesve dhe përdorimit të resurseve shtetërore. Pra, ajo që ne mësuam nga Bildi, radiografia që Bildi i bëri procesit zgjedhor në Shqipëri, është që nuk kemi të bëjmë më thjesht me një shtet të kapur nga krimi, kemi të bëjmë me një shtet të shkrirë në një me krimin organizuar. Ndaj, asgjë nuk do të zgjidhë të krisë, pa ndëshkuar hajdutët e votave, qofshin kriminel, të rrugës, apo politikan të bërnjish me krimin. Ky është një kusht i panegociueshëm, jo thjesht për opozitën. Por në qofë se nuk arrim këtë, nga kjo kriz, do të shkojmë një kriz tjetër akoma më thellë. Zoti Basha, me gjitha të edhe pse presidenti i vendit i anulloj realisht datën e zgjedhjeve, Partia Socialiste insiston që do t'i mbaj zgjedhjet. Cili do t'jetë reagimi i Partisë Demokratike? Për ne është fare qartë, 30 qershori nuk është një datë zgjedhjesh. Votime ka dhe në Korenë e Veriut. Për Liri dhe Demokraci flet edhe Maduro i Venezuelës. Dhe procese fars mban edhe Berd Muhamedovi i Turkmenistanit. Po këto nuk janë standarde perëndimore. Nuk mund të ketë zgjedhje pa opozitën. Nuk mund të ketë zgjedhje me një kandidat. Pra, çfarë zgjedhësh ajo kur ti ke një kandidat? Kjo na kthen pas në kohën e sundimit të diktaturës Enver Hoxhës. Nuk bëhet fjalë për një proces zgjedhor. Nuk ka zgjedhje me 30 qershor. Ka një tentativë të një partie të kriminalizuar nga një kupol njerëzish që kanë braktisur interesin publik prekosh, kanë braktisur dhe interesin e socialistëve thjesht, dhe që i shërbejnë vetëm karrikës pushtetit pra, dhe pasurimit tyre, dhe për këtë interes janë në bashkëpunim të ngushtë me një grusht kriminalësh dhe një grusht oligarkësh grabiqar. Është një kupol njerëzish që kanë shtënë në dorë gjithçka në të vend, pushtetin, pasurit, buxhetin, drejtësinë, institucionet, mediat dhe duan që përmes një procesi farë zgjedhor tani të kapin edhe pushtetin lokal, të kapin pra të gjitha pushtetet. Dilema është fare qartë, zgjidhja është fare qartë. Ose do të pranojmë Shqipërinë atyre, një grusht i njerëzish që kontrollon dhe ka gjithçka, ose do të bëjmë çdo përpjekje për Shqipërinë e gjithë shqiptarëve. Dhe kjo e dyta mund dhe do të kaloj vetëm përmes vlerave dhe parimeve perëndimore të demokracisë dhe shtetit të së drejtës. Zoti Basha, si mendoni se do të reflektoj kjo situatë në antarësimin ose në hapjen e negociatave të Shqipërisë për antarësimin e Bashkimit Evropian? Është e qartë, ka 3 vjet që Shqipërisi refuzohet hapjen e negociatave sepse nuk përmbush detyrat. Lufta kundër korrupsionit, lufta kundër krimit të organizuar vazhdojnë të mbeten prioritetet kryesore për shtetet anëtare në të cilat Shqipëria nuk ka bërë hapa përpara, por ka bërë hapa pas. Dëshmi e kësaj është edhe vota e parlamentit holandez për të rikthyer shqiptarëve regjimin e vizave. Diçka që ne me shumë sakrifica arritëm ta hiqnim në vitin 2010. Tani akoma pa mbushur 10 vjet nga ky moment, dhjetori i vitit 2010, e mbajmë shumë mirë sepse kam qenë ministri i brendshëm që udhishte procesin e plotësimit të kushteve për heqjen e vizave. Një nga vendet anëtare ka vënë në lëvizje mekanizmin për rikthimin e vizave për shqiptarët. Pse? Është e qartë. Për shkak të drogës, për shkak të krimit, për shkak të korrupsionit të bërnjish me qeverisjen në Shqipëri. Europa nuk është raciste. Europa nuk është kundër shqiptarëve. Europa është kundër drogës. Europa nuk është kundër qytetarëve, është kundër qeveritarëve të korruptuar. Ndaj rruga për të hapur negociatat është e qartë dhe e thjeshtë. Nuk shkohet në Europë pa u sjellë si europian. Nuk shkohet në Europë pa respektuar themelet e bashkëtesës demokratike europiane. Zgjedhjet e lira të ndeshme, një standard, jo dy standarde drejtësi, pra ligji i barabartë për gjithë, fund pa ndëshkueshmërisë së politikanëve. Këto janë vlerat për të cilat qëndron Europa, këto janë vlerat për cilat lufton Partia Demokratike, opozita dhe tashmë edhe alianca më e madhe e qytetarëve që vendi ka njohur do të ja që për vitit 1992. Zoti Basha, faleminderit për kohën. Faleminderit ju, kënaqësi.